Një rjetë terrorist i drejtuar nga regjimi iranian zvuluan në Shqipëri. Synimi i këtij rjeti ishte kryerja e sulmeve ndaj lëvizjes opozitare MEK. Një celul aktive terroriste e njësisë operacioneve të jashtme të forcave Kuts iraniane zhbuluar së fundmi nga institucionet shqiptare të sigurisë. Celula terroriste është gjithashtu përgjegjëse me së tjerash për planin e muajit mars 2018 për kryerjen e një akti terrorist gjatë kremtimeve të festës së Novruzit, të frekuentuar nga antarë të nivelit të lartë të organizatës opozitare iraniane Mujahedin El Kala, plan që u parandalua nga masat e shtuara të policisë së shtetit fal informacioneve të sakta. Celula terroriste drejtohej nga operativi i forcave Kuts i njohur si Peyman. Është rezident i përhershëm në Iran dhe manaxhon në distancë një numër operativësh në Shqipëri dhe në vendet të tjera të Evropës qëndrore dhe perëndimore. Mes të tjerash, a i inicioj dhe zbatoj tentativën e fundit për sul në muajin mars 2018. Peyman manajon shumë operativ, tisa për grumbullimin e informacioneve dhe të tjerë për të kryer sulme terroriste. Një nga këta operativ është Ali Riza Negajada, një iranian, i cili është vetë një antar i Mekut, dhe një ish antar i Mekut dhe zotron një pasaport austriake. Negajada u dërgua nga Peyman për të grumbulluar informacion në Shqipëri gjatë disa viteve të veçuara si pjesë e planeve për një sulm eventualisht, po ky sulm eventualisht u ndalua. Një tjetër operativ është Abdul Kale Malekzade, një iranian që jeton në Turqi dhe që ka drejtuar celulën operacionale Malekzade, i njohur gjithashtu nga lidhjet kriminale me pseudonimin Ferhat, ka vazhduar të punojë gjatë dy viteve të fundit me Abdul Selam Turgut, një figurë e njohur e krimit të organizuar turk, për të planifikuar sulme terroriste me urdhër të Peymat dhe të forcave Kuts. Turgut, i njohur si një boss mafios turk dhe krehu një rrjeti të fuqishëm ndërkombëtar të trafikut të drogës, është burgosur së fundmi në Azerbajxhan dhe në Turqi me akuza për trafik droge. Turgut ka gjithashtu lidhje të vjetra të krimit organizuar në Shqipëri. Turgut është i liruar nga një burg në Turqi dhe së fundmi në vitin 2018. Në vitin 2011, Turgut është burgosur gjithashtu në Shqipëri me akuza në lidhje me trafikun e dyshuar të rreth një ton heroine, por u arratis nga vendi duke përdoru një pasaport false, pasi gjykata ndërroi masën e sigurisë nga arrest në burg në arrest shtëpie. Operativët kriminelë me bazë në Ballkan, që janë vartës të Turgut, ose të një trafikanti droge turk të lidhur me të, nga viti 2018 janë dërguar në Shqipëri për të avancuar planifikimin e sulmeve kundër Mekut, si që ishte diktuar nga Malekzade dhe forcat Kuts. Autoritetet shqiptare i kanë identifikuar këta individ dhe informacioni i siguruar nga informator nga brenda organizatës kriminale i ka lejuar autoriteteve shqiptare që të parandalojnë planin e marsit të vitit 2018 dhe planifikimet eventuale për sulme nga figurat e krimit organizuar që kishin si objekt Mekun për llogari të regjimit iranian. Forcat Kuds janë krahu operacional i trupave të gardës revolucionare islamike të Iranit, që vepron për te i kufive të Iranit. Forcat Kuds drejtohen nga Kasëm Soleimani, i cili është përgjegjës mes të tjerash për aktivitetin e Iranit në Jemen, Irak, Siri dhe Liban,
Celula terroriste i përkiste si që përmend njësisë operacioneve të jashtme të forcave Kuc, një njësi operacionale e konsideruar si klandestine dhe sekrete, e cila është përgjegjëse për planifikimin dhe zbatimin e aktivitetit terrorist jashtë Tiranit. Brenda kësaj njësie, ka një në njësi që merret ekskluzivisht me organizatat që janë kundër regjimit, një njësi që përfshin menaxhimin nga distanca të forcave të treta, zakonisht kriminal dhe antar të mafjes me të kaluar të ndryshme, në mënyrë që të mbulohet përfshirja e Iranit në terrorizëm. Duke përdorur këtë modus operandi, Ministria e Inteligjencës së Sigurisë të Iranit ka vrarë të paktën 4 opozitar të regjimit në Hollandë, Gjermani dhe Turqi dhe ka organizuar sulme të pasuksesshme, sikurse ishte sulmi i fundit i mbetur në tentativë kundër konferencës së Mekut në Paris në qershor të vitit 2018. Sjellim në vëmendje se nga viti 2014, në koordinim me Kombet e Bashkuara dhe SBA-t, Shqipëria ka pritur një numër antarësh të Mekut, një organizat që e sheh veten si një opozit në mërgim dhe si një alternativë praktike ndaj regjimit iranian, dhe për këtë shkak, regjimi iranian e sheh atë si kërcënim serios për mbijetesën e tij. Meku është një shënjestë kyçe për forcat e sigurisë iraniane, të cilat tentojnë të sulmojnë antarët e organizatës ku ata mund të jetojnë dhe operojnë jashtë Iranit. Institucionet shqiptare të sigurisë po punojnë vazhdimisht për të ndaluar këto tentativa për sulm.